Prishtina është shpallur kampion e Superligës për herë të 11, duke bërë ekipi i parë që fiton ka shumë titull që pas luftës. Kryeqytetarëve i është dashur vetëm një pikë për të arritur synimin e tyre, dhe atë arritën ditën e diel përballë Gjilanit, pasi fituan me rezultatin 1-2. Gola shënues të kësaj fitore ishte Gledi Mici, që shënoi nga pika e bardhë, dhe Qendrim Zyba. Ishte tentim tjetër Zyba. 0-2. Pas 8 viteve pritje, ishin këta djem që po festojnë, të cilët morën titullin kampion dhe e sollën trofeun në Prishtinë, por meritat i takojnë padyshim edhe trajnerit Zekria Ramadani, i cili për momentin mund të cilësohet si trajneri më i suksesshëm në futbollin e Kosovës, pasi ky titull është i treti për me 3 skuadra të ndryshme. Ai pati një periudhë të vështirë, ku pas disfatës me Drenicën, edhe kërkoi ndërhiqje nga klubi, mirë po klubi dëshiroi që të vazhdojë tutje me trajnerin Ramadani. Kujtojmë që ai shpalli kampion në 2017-ën Trepçën-89, në 2019-ën Feronikelin dhe tani me Prishtinën. Padyshim që jam shumë i lumtur për këtë arritje. Kjo arritje është me mundin e gjithëve së bashku, po më meritorët janë futbollistët. Sakrifica e tyre, puna, djersa e tyre e bërën që ta rikthejmë titullin në Prishtinë. Shpresoj që këta emra e këtyre futbollistëve nuk do harrohen asnjëherë tek klubi futbollistik Prishtina, se me të vërtet ka qenë një sezon mjaft i vështirë. Kemi pas rivale shumë të mirë, konkurent fort, por jam i lumtur që erdhëm deri te kjo ndeshje. Jam i lumtur që arritëm të fitojmë titullin, dhe këtë titull ja u dedikojmë atyre që më shumë të kanë pritur, domethënë plisat. Sa i përket për Evropë, nuk do bëjmë shumë lëvizje. Gjithmonë e kam potencuar se na duhet vetëm cilësi, nuk na duhet numër. Për numër s'kem nevojë, në janar kemi lëshuar 9 futbollistë dhe nuk u vërejt as pak mungesa e tyre. Te ky sukses i dedikohet gjithë tifozëve, normalisht lojtarëve, bashkëlojtarëve, familjes dhe gjithë atyre që përkrojnë Prishtinë. Ndihem mjaft mirë se pas 8 vite më rikthy ti, dhe shpresoj që dy gola që i bëj janë me e festoj me titull, dhe shpresoj të vazhdojmë edhe shumë. Shpresoj të vazhdojmë me shumë titull të tjerë të marrë kësmet. Ndihem shumë i lumtur që kemi arritur më shpallë kampion, edhe pse një gjëra pa përfundimit të kampionatit. Për mua një ndjenjë e veçantë, na më vjen më shpallë kampion. Shpresoj me vazhduar në vitet në vijim kështu. Këtë titull pas kaq shumë vitesh me padurime kanë pritur dhe tifo grupi Plisat. Në mesin e tifozve dhe gjithë asaj feste, nuk mungoi dhe kryetari i klubit Prishtina, Remzi Ejupi. Ma në fund që mas 8 viteve, një kohë gjatë që Prishtina ta kthej gëzimin në kryeqytet, dhe në dërysh jemi gjithë knaqën, si shpërshivet edhe vetë tifozët që është gjatë vite kam prit që të kthehet titulli kampion e Prishtinë. Plisat pritën kampionet në Hajvali, duke bërë një atmosferë të jashtëzakonshme. Dhe nga aty vazhduan drejt qytetit deri para stadiumit Fadil Vokri, ku ishte edhe destinacioni i fundit. Vlen të theksohet se Prishtina ka pasur një ecuri të mrekullueshme deri në ngritjen e trofeut. Ato kanë regjistruar 24 fitore, 6 barazime dhe 5 humbje. Gjithashtu ato kanë dhe mbrojtjen më të mirë në Superligë, me vetëm 22 gola të pranuar.